Unë mendoj që fatkesish ka qenë një nga gabimet e mëdha që ka bërë Enver Hoxha, që u prish ekonomikisht me Kinën në fund të viteve 70. E quan një gabim? Nuk kalon as një kilometr dhe shkon në një realitet që është komplet Algjeri, nuk ka lidhje fare me Francën, kupton? Pra çështja është që Franca, duke qenë që ka qenë një fuqi globale, e ka qartë që ky proces nuk është kaq, procesi i demografisë nuk është kaq i thjeshtë. Pra nuk mjafton një mandat politik, por mjafton një sjellje e një koezioni global dhe një mirëkuptimi edhe me Gjermaninë, edhe me pjesët e tjera të Evropës, po sidomos me SBA-n dhe Kanadan, që janë hapësirat e mëdha të perëndimit, në mënyrë që ti të përballesh me fuqinë më të madhe ekonomike sot në botë, që është Kina. E qartë. Në anën tjetër, e trajtuam palën franceze apo synimin e presidentit Macron në lidhje me raportet e ti të ardhme qoftë ekonomike, ushtaraka apo edhe të bashkëpunimit në fushave tjera me Kinën, por në anën tjetër sa i përket presidentit kinez Xi, a mund të themi se si po ndjek ai një strategji pak më të thjeshtë, duke u bazuar në një premisë të njohur, të cilën e kemi dëgjuar shpesh, për çaj e si ndo. Si e shifni ju? Jo, unë mendoj që ai e ka shumë më të thjeshtë. Zgjerimin e BRICS-it. Pra, krijuan BRICS-in, Brazil, Rusi, Indi, Kinë dhe Afrikë e Jugut, e zgjeruan BRICS-in me 40 vënde si vjetë, përfshi këtu dhe Iranin dhe Arabinë Saudite, dhe tani vijimi i zgjerimit të BRICS-it në përmjet shtyllës e partë të sigurisë botërore, që është ekonomia. Ka që thjeshtë. Kinezët janë popull shumë interesant. Qytetërimi i tyre është miravjeçar. Ki parasysh që Kina dominonte botën edhe në kohën e Marco Polos. Pra nëpërmjet tregtisë, edhe me sjet ka funksionuar kjo. Nëpërmjet detyrës, nëpërmjet kulturës, nëpërmjet lidhjes, pra nuk është e sotshme. Dhe kinezët nuk maten me një vit, me dy vjet, me tre vjet, me katër vjet. Për të kuptuar çfarë janë kinezët, duhet shkojmë të lexojmë një libër shumë bukur që flet për marshimin e madh të Maos. Mao mund ta merrte pushtetin dhe pa bërë marshimin e madh. Po ju desh marshimi i madh, pra shkelja e gjithë fshatrave të Kinës, dhe Kina është një vend shumë i madh, në mënyrë që të bënte unifikimin e popullsisë drejt një procesi që do të ndryshonte jo vetëm pushtetin politik, po dhe sistemin e të menduar dhe sistemin shtetëror të një hapësire të tillë të madhe siç është Kina. Pra duhet të thellohemi kulturalisht për të kuptuar kinezët. Ajo gjë që ne sot na duket dobësia më e madhe e Kinës, në fakt mund të jetë edhe forca më e madhe. Dhe ajo që na duket në forca më e madhe, në fakt mund të kthehet. Do të thajë në Shqipëri e njehni më mirë Kinën. Sepse keni pas një... Unë mendoj që fatkesish ka qenë një nga gabimet e mëdha që ka bërë Enver Hoxha, që u prish ekonomikisht me Kinën në fund të viteve 70. E quan një gabim? Po, sepse Shqipëria në fund të tranzicionit saj nuk do të kishte qenë aq e varfër, dhe në qofë se ne do të këshim kaluar në modelin, pra jo modelin politik, por në modelin e zhvillimit ekonomik, së po kuat ekonomik, duke u hapur në tregun e kapitaleve, në fund të viteve 70, kur e filloj Kina atës, sot Shqipëria do të ishte një proces komplet tjetër. Pra na ka vonuar diku te 15 vjetë kjo gjë.